E kom bo një segment, thot, për ty. Që thirrët i heki si heki. Unë ty kom me t'i përmend disa opcione, edhe ti ki me më thonë i heki si heki, për syza. Okej. Okej. A je gati? Hajde i shoh, se di. Për me vortë është kjo. Okej. Shkojna me segmentin i heki si heki syzat. Beta. Kur flej. Si heki. Ja, me çfarë? Si, Me syza flena. Okej. Kur lona. Si heki. Jo, kur të lona i heki, bro. Edhe kur të flej i heki. Okej. Kur jam mysafir. Të familjarët, kështu. I heki. I heki. Po. Kur ha bukën në vene publike. Si heki. Kur bëj dashni me femën. Si heki. Ej! Ej! E me të thonë ajo zemër po du be me t'i pa syt. Vazhdojmë qështu edhe pak. Shout out, shout out të syzat e Bejtës. Ky ka super segmenti i heki si heki. A din, se tani pi u efekte. Yeah. Qështu mund e qënë gatë. Bono po.